Mbajtja ose jo e zgjedhjeve të Serbisë në Kosovë është vetëm një prej shumë problemeve. Ndërtimi i shtëpive nga qeveria e Serbisë nëpërmjet kompanive shqiptare të Kosovës për serbët në veri të vendit edhe më tej vazhdon. Së fundmi i qeveria e Beogradit ndau 12 banesa për serbët e atjeshëm. Janë ndërtesa kolektive të ndërtuara nga serbët në veri të Mitrovicës. Në rrugën e Suadollit, afër lagjës së doktorve, janë lëshuar për banim këto dy objekte. Madje për këtë të dielën ndihmës drejtoresha zyrës a ashtu quajtur për Kosovën në qeverinë e Serbisë, Jelena Stojković ka qëndruar në Mitrovicën e Veriut. Qëllimi i vizitës së saj ishte dorëzimi qelsave të banesave për 12 familje në këtë qytet. Por, banorë shqiptarë të kësaj ane thonë se në të periun Serbia është duke ndërtuar objekte të larta për banorët serbë. Vetëm muajin e fundit në lagjën e Bosnjak vjen shit 5 shtëpi, pra bëhet fjallë për 5 shtëpi shqiptare të shitura, apo më mirë me thonë të cilat qeveria e Serbisë në përmes strukturave paralele i ka ble ato shtëpi dhe si gjithë një bën rënimin e tyre ndërton objekte kolektive. Të tjerë banorë shqiptarë janë të shqetësuar se përmes këtyre ndërtimeve potentohet të bëhet kolonizimi kësaj pjese nga Serbia. Ndërtimi i gjitha këtyre objekteve pothuajse bëhet nga kompanitë shqiptare. Të gjithë ata që janë orë pej Serbie edhe bojnë një okupim edhe në ndirizimin e një kriminali Vučić edhe vinë e investojnë me pare të Rusisë edhe të Serbisë mjerisht me kontrabandistat shqiptar, mjeresht për thëmë, kësë kështë qenë ndosh me ndodhë, po të gjitha firmat edhe ndërmarjet jenë të gjitha shqiptare. Kryetari KMDL-njës për rajonin e Mitrovicës Halit Barani, thotë si një vëmendje më e madhe Serbisë për këtë pjesë shijet muajve të fundit. Të gjitha janë palejet të Republikës Kosovës, përkasir palejet Komunës Mitrovicë. Këtu, këtë kush pa të dojnë, që pa dojnë po bënë, në pjesën e okupuar qytetit. Sepse edhe njerë po e përmen që veprojnë të gjitha institucionet e Serbisë. Përveç kësaj, serbët ende shfrytëzojnë mbi 400 banesa të uzurpuara të banorëve shqiptarë të